Argumentet për mbulesën nga suneti janë të shumta. Nga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Al-mar'atu 'awra, fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan." Gruaja është auret. Kur të dalë jashtë, i bashkangjitet shejtani. Transmeton Tirmidhiu dhe Albani thotë se është sahih. Nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men jarra thawbahu khuyala'a lam yanzurillahu ilayhi yawm al-qiyamah." Kush e zgjat rrobën nga mendjemadhësia, atë nuk e shikon Allahun ditën e gjykimit. Seleme radhiyallahu anha ka thënë: "E si të veprojnë gratë me mbulesën e tyre?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mund ta lëshojnë një pëllëmb." Ajo ka thënë: "Atëherë do të zbulohen këmbët." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mund ta lëshojnë një parakrah, por jo më shumë." Edhe këtë hadith e transmeton Tirmidhiu dhe Albani thotë se është sahih. Shikoni si gratë e ndershme kanë negociuar dhe kanë këmbgulur që t'u lejohet që mbulesa e tyre të jetë më e gjerë, më e gjatë dhe më gjithëpërfshirëse. Nuk kanë kërkuar leje që mbulesa të jetë më e ngushtë, por kanë kërkuar të jetë më e gjerë. Nuk kanë kërkuar që mbulesa të jetë më e shkurtër, por kanë këmbgulur që të jetë më e gjatë. Këto janë gratë e xhenetit, radhiyallahu anhun. Kurse thirrësit e prishjes dhe avokatët e shturjes pretendojnë se mbulesa është fenomen i prapambeturisë, ose se mbulesa e pengon gruan nga përparimi dhe ngritja. Atyre u themi, janë shoqërinë tonë për një kohë të gjatë, sidomos në kohën e komunizmit, gruaja e hoqi mbulesën dhe u zhvesh. A përparoi shoqëria jonë kur gruaja e hodhi mbulesën? A u rendit kombi ynë në mesin e kombeve të ngritura dhe të fuqishme? A u bën shtetet tona shtetet mëdha dhe të respektuara? Gruaja e shkeli mbulesën me këmbë, por a u liruam ne nga problemet ekonomike dhe shoqërore? Përgjigjja është e qartë dhe nuk ka nevojë për shumë detaje. Atëherë, pse këta thirrës vazhdojnë të kërkojnë nga gratë dhe bijat tona që ta heqin mbulesën dhe të zhvishen sipas qefit të tyre? Edhe këtu përgjigjja është e qartë. Ata nuk duan që gruaja të arrijë pozita të larta, por duan që ata të arrijnë te gruaja. Nuk e duan lirinë e gruas, por e duan lirinë e arritjes te gruaja. Gruaja ka mundësi të punojë në fusha të shumta që janë të përshtatshme me natyrën e saj. Mund të jetë mjeke, mësuese, profesoresh dhe shumë të tjera, ku mund të kontribuojë për shoqërinë, kombin dhe umetin. Nëse jeni të sinqert, atëherë bëjani të mundshme që ajo të shkollohet dhe të punojë sipas rregullave dhe ligjeve të fesë islame. Ndihmoni që t'i bindet Allahut, ta ruajë nderin, ta shërbejë familjen dhe të kontribuojë për shoqërinë. Ky umet është ngritur kur ka pasur gratë të ndershme dhe të devotshme. Gruaja ka qenë edukuar dhe mbuluar, prandaj ka nxjerr burra të fuqishëm, dietar të mëdhenj, luftëtar të rima, udhëheqës të drejtë. Kur e ka humbur gruaja vendin e saj, është dobësuar gjendja jonë. Prandaj o musliman, përkrahni gratë tuaja që të largohen nga zbulimi dhe përzierja me burrat huaj. Ndihmoni që ta ruajnë mbulesën dhe mos e zbulojnë bukurinë duke u përngjasuar kështu me armiqtë e Allahut. Dijeni se heshtja ndaj të keqes është pjesëmarrje në të keqe dhe ngarkim me mëkat. Dijeni se ardhmëria i takon kësaj feje. Përfundimi i mirë është për besimtarët e devotshëm dhe shkatrimi është për të padrejtët.